Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme e Republikës së Shqipërisë ka reaguar ndaj deklaratës së lëshuar më 4 tetor 2025 nga Ministria e Jashtme e Serbisë, duke konsideruar atë si një përpjekje për të rikthyer tensionet dhe narrativën së kaluarës në një rajon që synon paqen dhe të ardhmen europiane. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme e Republikës së Shqipërisë shpreh keqardhjen e thellë për deklaratën e Ministrisë së Jashtme të Republikës së Serbisë, e cila përpiqet të rikthejë hijet e së shkuarës mbi një rajon që po përpiqet të ecë drejt së ardhmes, thuhet në deklaratën zyrtare. Reagimi i Shqipërisë hedh poshtë akuzat dhe pretendimet e Serbisë si të pabaza dhe të motivuara politikisht. Në këtë deklaratë ngrihen një sër akuzash dhe pretendimesh të pabaza, të cilat Shqipëria i hedh poshtë me forcë dhe vendosmëri, thuhet tutje në reagim. Ministria shqiptare kujtoi gjithashtu të vërtetat historike të vitit 1999 dhe pasojat e luftës në Kosovë. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë e gjen me vend t'i kalojë Ministrisë së Punëve të Jashtme të Serbisë disa të vërteta historike që lidhen me shkaktarët e vërtetë të ngjarjeve tragjike të vitit 1999, ngjarje që sollon vrasje, spastrime etnike dhe dëbime me forcë të rreth 1 milion shqiptarëve të Kosovës nga shtëpitë e tyre, theksohet tutje në reagim. Deklarata reagon edhe ndaj referencës që Serbia i bën raportit të Dick Martit duke e cilësuar atë si të pabesueshëm dhe të tejkalueshëm. Është për të ardhur keq që deklarata e Ministrisë së Jashtme të Serbisë mbështet ende mbi raportin tashmë të dispedituar të Dick Martit, kur faktet e hetuara nga autoritetet vendase dhe ndërkombëtare kanë dëshmuar qartë se pretendimet e ngritura aty janë të fabrikim i pastër pas një provë faktike. Motej, Shqipëria thekson se këto përpjekje për të manipuluar të kaluarën janë të papranueshme. Çdo përpjekje për të përmbysur të vërtetën dhe për të ndërtuar rolet e viktimës dhe të agresorit është i papranueshëm dhe bie ndesh me frymën e paqes së pajtimin që rajoni ynë kërkon e meriton, thuhet tutje në reagim. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme të Shqipërisë në këtë reagim vë theksin mbi përgjegjësinë për të ndërtuar të ardhmen mbi të vërtetën. Historia nuk rishkruhet me retorika, ajo mbahet mend në përgjithësi, thuhet në reagim. Në përfundim, Ministria shpreh angazhimin e Shqipërisë për bashkëpunim rajonal dhe fqinjësi të mirë. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme e Shqipërisë shpreh bindjen e thellë se rajoni ynë ka nevojë për pajtim, respektim të ndërsjellët dhe bashkëpunim të sinqertë në frymën e fqinjësisë së mirë, jo për rikthim tek gjuha e akuzave e viktimizimit. Shqipëria ka qenë dhe do të mbetet e gatshme për një bashkëpunim gjithëpërfshirës rajonal në frymën e miqësisë së mirë, dinjitetit dhe përgjegjësisë ndaj qytetarëve tanë, thuhet ndër të tjera në këtë reagim.